Hajde. Mano, hız ye normal. Öyle. Bazı vertikal ziyeti. Açıl gir kuyu, kuyu, ki. Diye bir diye oldu. Mor. Evet, ben sen bana bir fertüye de parmağım. Sen ben sonu. Ama demet baktım. Ku, ne uçak ya kur, anı me pare. Oy. Valo, ju. Oy, ju me pare, gëm ti muhe. Ju. Apo dhen me hindimen me grut për hershme. Kubre! A për dëndet! Dupë! He? Qyrkjo, hajde me muë, me grutë për hefme, për të njëtën! Se së rrënjë! E ti, qërë atje! Mirë mu? Fillojmë për juve, zëtri. Hani! Kallëzëm, shka duhet me po? Duhet mosha dhe lindja, duhet horoskopi juaj dhe na flisni diçka për biografin tuaj, po ju lutem zëtri duhet me qenë shumë reale, për ndryshe kompjuterin nuk do t'ju qetë ato që kërkon ju. Samarian, po. Eu pasha koronin kretë vje për ben rrasha që ka qëtu i sholat do në blambjen. Hadi bro, hadi janisëm. Po, filani. Rasim tho që i lem nga përshnek advokat apo o kon oficiaria e këti lapërshnikit. Më falja ka, po e se zak nga përshnek? Se zak? Po. Jo s'ka pos, një shkuqa, së rona, pse? Jo veç ju pyta se kështu po thot kompjuteri. Po thot kompjuteri, jo s'ka pos. Jo. Njërë fillojnë? E ta, jëmë konë që banë. I këmru bolicat, nuk i këmru shumë gatë, a mo, a thot i vetë me kalute. I më ronë Prishtin, këtë jam hëti shpine, bova, e ka pasmon me kredina, zia, zhe shaka hek, e ta në ishe, për të ka dhe i feju mi më konë, s'kom, si u dhe, për avdyli më ka pas feju, o konë mësit, a një avdylin? Jo, nuk e një. Në mea? Jo. Mësit o konë, ma ma ka leo kes, mi më por, me që të porë, shkët gjemoni, u po shpi. Këtë pi ka dhe, e. E tare, do më honë kërgjë pjasoj punës, mashtru në diqka, zikur që ka bonë. E tare që, numërën e komës e kom 43, e qashtu, dimit veshi, do më në të goda se nartë, e kom në umbën, veshin, për të kallë dhe kom një shaj, që të që e ku më ka humër, se një shaj, që se kom si, no, që shtu, leshkuq, e për të kallë dhej, ta është pak jëmë nëzi, ama jëmë gosë sërran, pikat qurës këm posë, ta është më kanë hirë në zi përshka. E qëtu, nëna Habibe, Rosta, qëta, qështu jëmë komunë, okej. Jëmë shumë jëmë i sinqerë, vallohë, për të bëjtë për të jëmë gjendje shpirtin, me dhonë, jetën, me dhonë, desë, dashni, që kashë. Nëse ta mërmenë, të shkashë, si s'kumë thonë, veç qëtu jëmë, okej, pej zemë, ne këmë thonë. Kompjuteri po veç qëka një në horoskop? Horoskop? Po. Breshk. Nuk ekziston bresh në horoskop. Në, apo, gafurre. Jo, më s'kom gafurre, qëtar? Ku s'kom gafurre? Marë të fakt tjetë. Hajde, më s'kom shorë dhe vajde. Gafurre. Hajde ti. Gafurre, që të shkajmë, s'me me kënë qësa. Që të ti që kënë shkati këmë thonë, këtë janë original. A dhe në qëtë shpirë nesh. Mirë. Kur dhe në rezultat jam, ka dhena, shka, qysha. Ka dole se njerë du të më përpunu kjo. A na, zaj brenë? Po. Pane të rinjë asë, Allah, ojë, të shumë. Ha, ljumin e ljumi, oh, bullu fuqe he birë, oh, trashu luke he. Kuuuko, oh, ta hum faljur t'jepre, oh, jetën me ty ko me gjume. He, ti, qiko, a u qike jam ja? Po, zotri, si pas gjithë informatat e sakta që i këni dhe një, kjo ka shprej dëshiren që t'martohet me ju. Hoppa, bye, o, vallohi, ej, këna mu këna është të njetën, vallohi. E, razën. Ta shu e këni radhën, zotri. Po, qëfar fërme, si t'lavejti ka do më tina. Une e kam emën, brahem ka e kova, vizdeci. Jëmë ku një vëgjën, jë urëm pe katunin shëherë. Numërën e këpudhve e kam 42 e përpjet e 43.
I vesh i ato që mbinë të aman. Pik. Jam mishën e të dy. Kapuqja e jemi. Shaj nuk kam. Nuk kam. Hunën pak dratë për tu ka gjëmit si thmi. Nona em e ku emin Elvije Boba Daut. Anglisht i thojnë Elvi David. Mu më thojnë leth, ma të më marë më cysh. Dë pika. Pjetë private, si kur të tonë. Kom posë marak me këshyre, me shetit këtë botën, po qërqishton, me tonë si kur këpë zalajgjik. Edhe një pyetje e kam. A jeni punësuar dhe si ki gjendjen ekonomike? Gjendje ekonomike e familjes tonë, gjithmonë ka qenë ekonomikisht, si kur ekonomi e bashku me shëshnore dhe familjore. So e përket ekonomis, familja jo na familjarisht e kemi na por cilë gjendjen ekonomike e ekonomet shëshnis, shëshnore ekonomike. Na shpia jo në pëtu më hun, gjithmonë hën e dhenë këna posë spidë, më hun këna posë pejtë e melit të inkun të kryme, edhe të zanume, edhe të shtrime si përfaqëre në të rinën e vetë. Kompjuteri po më të regojnë se këni dhënë mjaftë informacione. Ahtë, ahtë, rase, ta të dhe janë, hajtë, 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 rase. Të më mëse këshëtë, në kjo jemi në Kosovirë, kjo më zarinëse. Po, të mëse këshëtë. Që o që ka kjo, kjo është pelë mëre? E po zëtri, si pas informacionev që i këni dhënë jo, kjo ka shprejtë të shirën që të martohet me jo. Që i hore më mu, s'po të mu martu. Hajt më s'njikoni, fili me kështi, adaptuhesh, adaptuhesh! Zdo, prëshë! E, adaptuhesh, hajde, hajde!